Islami në përmjet haditheve 7 Luftrat e të dërguarit Allahut pa që qofë në I dërguarit i Allahut ka bërë përpjekje për largimin e shtypjes së muslimanve dhe rjedhimisht nuk ka luftuar kundor atyre që kanë qëndruar neutral Për shembul, një njeri që kishtë ardhur me shpat në dorë të koka e të dërguarit të kësa i flinte dhe kishtë kërcenuar e kishtë falur për shkak se a pasi kishtë dëgjuar emrin e Allahut, kishte hequr dorë nga punë të këqia. Shkak tjetër i lejes për luft, ishte mbrojtja e së drejtës legjitime. Për me saj, muslimanët kishin mundësi të mbronin jetën, pasurin dhe nderin e tyre. I dërguar i Allahut bashkë me sahab të ti, as njëherë nuk kishin bërë përpjekje për, për gjakderdi. Qëlimi i luftës të i dërguar i Allahut nuk ishte shkatrimi i kundërshtarve, as uzurpimi i pasuris të tyre. A i gjdo mundua që njerëzit të përqafojnë në fen islame, që edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër të jenë të lumëtu. Këtë mund të shojnë fare qartë në ekspeditën e hajberit, ku pasi i dha flamurin Aliut, u zhvillua kjo bisedë. Aliut e pyeti, o i dërguar i Allahut, por qëfar të luftoj kundur tyre, qëfar duhet bëjnë ata? I dërguar i Allahut urdhëroj, Luftu i diri të dëshmojnë se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguar i ti. Pas i ta bëjnë këtë, gjaku i tyre dhe pasuria e tyre janë të ruetur nga unë, dërsa logaria i takon vetëm Allahut. Mos në zito, shko i qetë pran tyre dhe thirja ta në islam dhe të regoj se gjduhet të bëjnë. Nëse njëre prej këtyre bëhet musliman nga thirja jote, Kjo është më e vlefshme për ty se sa të të jepen të gjitha dhe vetë e kuqe. Një shkak i rëndësishëm i luftërve të pejkamberit, pa që e qofë në bitë, është që ta afrenoj armikun dhe të zbraps sulmet e tyre nda i tokave islame. Para luftës e bedrit, a i bëri disa fushata luftarake të vogla që kishin këtë qëlim. Me këto fushata luftarake, dëshiron të të kundërvijë armisive të mekazve, Fushata Luterake e Batni Nahle ishte e kti karakteri. Pas kti operacioni zbritën ajetet kuranore ku u shprehar miqësia e madhe e mushrikve ndaj muslimanve. Ngjarja ka ndodhur kështu. I dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të në një operacion, emroi Abdullah ibn Jaxshin, komandantin i cili ra dëshmor në Uhud, në muajin Dhimai el Ahir. A i së bashku me nënt apo dhjetë veta unisen një ekspedit. Abdullah i bëndgjaxhit ju dorzua një letër dhe urdhërua që letrën në ta hapte pas 2 ditësh dhe ju tragua rruga se nga duhet shkonde. Pas 2 ditësh kër e ledzoj letrën, Abdullah i bëndgjaxhi kuptoj se ishte dhe në dëtyra që të vështroj kureshët në dërmjet ta dhe nakhles. Grupi arriti në vendin e kërkuar dhe u takuan me një grupi dhujtarës të fisit kuresh. Ata kishin frik nga vrasja në muajt e ndaluar, që në kohën e ignorancës ishte haram, dhulhigje, muharem, rëgjep. Në fund të muajt e rëgjep, duke më se ka dal koha e ndalesës, i sulmuan dhe vran Amr ibn El Hadramion, dy të tjeri zunë robë, ndërsa njërin nuk patën sukses të zën. Abdullah ibn bën Gjakshi bashkë me shok të vetë një pjesë të plachkës e luftës e shpërndau për vete, ndërsa pjesën tjetër dhe robrit i dërguan me din të ki dërguar i Allahut. I dërguar i Allahut nuk ishte i knachur për e këti në muajtë ndaluar kishte urdhuruar që të mos vrite as njëri. Në anën tjetër, politeistat e fisit kurejsh, duke mos e humbur këtë mundësi, filluan të thonë me të madhe se i dërguar i Allahut pa që qoftë në bitë, e ka ndaluar vrasje në këta muajt e ndaluar, pas kësa njari e zbritja jeti kuranit që thoshtet të pyesin ty për mua i në shenjt, për luftën në të. Thua ju, luftimi në ko është gjunaj math, por pengimi i njerëzve prej u dhe sa Allahut, mohimi i ti, pengimi i njerëzve nga vizita e gjami së shenjt dhe dëbimi i banorve të saj nga ajo, janë gjuna mëj math të ka Allahu, kurse adhurimi i idhujve është gjuna mëj math se vrasja. Ata vazhdimisht do të luftojnë kundër jush, që të mund t'ju kthejnë nga besimi juaj. Ata që e mohojnë fen dhe vdesin si mohues, veprat e tyre të mira do të humbasin në këtë botë dhe në tjetrën. Ata do të jenë banor të zjarrit ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Ajetet kuranore e shprehnin haptas se kjo ekspedit është bërë vetëm për shkak të largimit nga rruga e Allahut. Mohimi i Allahut, pengesa e vizitës me zgjidi haramit dhe dëbimi i muslimanve prej vendlindjes tyre. Ekspeditat që u bën para luftës së bedrit dhe pasaj, kishin objektiv dhe qëllim të njejt. Lufta e konfiskimit të karvanit të mushrikve të mekës ishte shkak i ndërprerjes së dëmit që bënin politeistët e Mekës dhe muslimanëve dhe ndalimi i torturave ndaj tyre. Lufta e Bedrit ishte një mësim që muslimanët donin t'u jepnin mushrikëve të Mekës, sepse ata në gjdo moment dëshironin të prishnin shtetin e posa formuar nga i dërguar i Allahut në Medin. Luftrat që pasuan pas bedrit, si Uhudi dhe Hendeku, ishin luftrat në zitura nga mushrikët e Mekës duke sulmuar Medinën. Në këto dy luftra, i dërguar i Allahut pa që që ofën nuk ishte sulmuas, por e mbrojti Medinën nga sulmet që i vinin. Politeistët e mekes pakaluar e dy vite, e shkelën marveshje në hudejbijes dhe i dërguar i Allahut unis të qiroj mekën. Luftrat që ndodhën pas qirimit të mekës, si lufta e hunenit dhe e utasit, ishin përshkak se fisi hawazin që jeton të na fërsit dhe fisi sakf u bashkuan të luftojnë kundër muslimanëve. Lufta e Tebukut dhe e mutes ishin luftra që synonin pengimin e armikut. Për hapja e fesë islame në tërgadishullin arabik, detyroi shtetin e Bizantit dhe të sasanidve që të bëjnë plane për sulmimin e qytetit me dinës. Në anën tjetër, luftrat që janë bërë kundër hebrejve mund të vërsojë në këta aspekt. Hebrejnë nuk ishin të denjë për marveshet që bënë me Muhammedin pa që qofë mbi Ata bashkëpunuan me fiset mushrike dhe deshen të arënojnë shtetin e Medinës, Në të njëjtën kohë bën tentativa vrasje ndaj pejgamberit, paqja qof mbi të. Të gjitha luftrat që janë bërë kundër këtyre kishin si qëllim ruajtjen e shtetit islam dhe dënimin e atyre që nuk respektonin marrëveshjet. I dërguari i Allahut i kishte parasysh të gjitha këto dhe qëllimi i tij ishte vetëm ndërtimi i paqes. Me fjalët mos kërkoni që të ballafaqoheni me kundërshtarin, por kur të ballafaqoheni me ta, atëherë duroni, bëni sabër. Qartë shihe se e qëllimi nuk ishte dëshira për luftë. Në anën tjetër, në rastet e duhura i ka inkurajuar muslimanët për luftë. Këta e shojmë në pyetjen që i bënë, o i dërguar i Allahut, cili i njeri është më i vërtyqë, i dërguar i Allahut për gjigje duke thanë, është a i besimtar që me shpirtin e vetë dhe me pasurin e vetë, lufton në rrugën e Zotit. Në kuran, Lufta në rrugën e Allahut është kualifikuar si një tregti e dobishme e cila besimtarët i shpëton nga dënimi dhe i shpie në xhenet. Por lufta dhe dëmi ndaj njerëzve asnjëherë nuk ka qenë objektivi thelbësor ti. i tij. I dërguari i Allahut nuk kishte për qëllim të detyron njerëzit që të pranojnë Islamin, madje asnjëherë nuk ka qenë iniciues i luftës. Në pjesën e fundit të ajetit Shihet që llimi i luftës së të dërguarit tonë në çdo thirrje për përgatitjet në luftë, duhet jemi vigjilent. Nëse ata i afrohen paqes, edhe ti afrohu dhe mbështetu tek Allahu. Ky është një përkujtues se çdo herë duhet të jenë të përgatitur për luftë, por asesi nuk largohet mundësia e kërkimit të paqes. Edhe urdhri kuranor, të gjithë bashkarisht hynin në Islam, është një urdhër që u dedikohet besimtarëve që kur të dalin në rrugë për luftë, çdo të kërkojnë paqen. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të. Edhe në ميدanin e luftës kërkonte që të veprohej sipas principeve morale e etike. Për këtë shkak, nëse muslimanët takohen me armikun, duhet të kërkojnë çdo rrugë që të çon në paqe. Por nëse nuk arrihet marrveshja dhe lufta fillon, atëherë nuk lejohet që as fëmijët, as gratë, as të moshuarit e as ata që janë të dhënë pas i badeteve, ose as civilët dhe mjedisi nuk duhet të dëmtohen sepse këto janë rregullat parsorë të luftës. Në një luftë të, të dërguarit të Allahut u gjet një grua e cila ishte mbytur. Mbi këtë i dërguari i Allahut kundërshtoi mbytyn e tyre. Pasi i dërguari i Allahut e mëroi një sahabë si komandant në luftë, i kërkoi të jetë i devotshëm, ti trajtoi mirë ushtarët që kanë me vete, duke i thënë: Luftoni në emër të Allahut dhe në rrugën e Allahut. Luftoni kundër atyre që e mohojnë Allahun. Luftoni, por mos bëni tradhti, mos torturoni, mos dhunoni, mos i pritni organet e armiqve që keni vrarë dhe mos i vritni fëmijët. Me këto fjalë, i dërguari i Allahut mbalonte çdo gjë që është në kundërshtim me nderin njerëzor, duke ndaluar prerjen e organeve të të vdekurve dhe keqtrajtimin e armikut i dërguar i mëshirë për të gjitha botët, kishte qëllim të mundëson të njerëzve të madhërojnë Allahun lirëshëm dhe të forbojnë një shtetë ku nuk do të ketë shtypje. Lufta ka qenë mjeti i fundit për ta, kur ka luftuar, është munduar të ketë sa më pak humbje jetësh. Luftrat ku ka luftuar i dërguar i Allahut janë luftra me më pak viktima. Si pas disa logarive, në luftat që janë bërë në kohën e ti, numri dëshmorve nga anë e muslimanve, përveç ndodhive të maunës dhe Regjiut, ka qenë 138 vetë. Ndërsa nga ana e politeistëve, përveç luftës së Kurëdhas, 260 njerëz shihet qartë se i dërguar i Allahut si synim kryesor nuk ka pasur shkatërimin e armikut, por çlirimin.